dhe zotrin, ju përshëndes. Një diel me bilans të rënduar nga COVID-19 në Shqipëri. Ministri i Shëndetësisë njoftoi për 3 humbje jete dhe 72 raste të reja në 24 orët e fundit, ndërkohë 77 pacientë janë dështruar në spitalin infektiv. Autoritetet bëjnë thirrje për respektimin e masave dhe përdorimin e maskave. Numri i madh i refugjatëve të luftës që kohët e fundit janë kthyer në shqetësim në vend për shkak të vjedhjeve në të cilat janë përfshirë, ka detyruar autoritetet që të çojnë në parlament një projekt ligj për azilin. Sipas draftit, ata që duan të kërkojnë azil në Shqipëri këtë gjë duhet ta deklarojnë që në kufi. Pas lehtësimit të masave dhe nisjes së plazhit, këtë diel filluan zyrtarisht dhe guida turistike në det. Anijet e para u nisën nga Vlora drejt ishullit Sazanit dhe gadishullit Karaborunit, kryesisht me pushues nga Kosova, por edhe vendas dhe të huaj. Munda nga jeta në moshën 84 vjeçare Besim Zekthi, mjeshtri i valleve popullore, solisti pa krahasueshëm i ansamblit këngëve dhe valleve, shkëlqeu veçanërisht në veprat e njohura si vallja e shqipeve dhe Fest ka sot Shqipëria. Interpretoi në mbi 200 valle si solist, duke realizuar me qindra figura artistike. Një diel me bilans të rënduar, kjo e sotmja nga COVID-19 në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë njoftoi për 3 humbje jete dhe 72 raste të reja në 24 orët e fundit, ndërkohë 77 pacientë janë dështruar në spitalin infektiv. Autoritetet bëjnë thirrje për respektim të masave dhe përdorimin e maskave. Ambulanca të shpeshta me të smur me COVID-19 që mbërrinin orë pasore në shërbimin infektiv dhe jashtë perimetrit të sigurisë, të afërm të dështruarve që kujdesen së largu për ta. Kjo është panorama e të dielës në karantinën e qendrës spitalore universitare Nën Tereza. 72 raste të reja, 3 humbje jete dhe 33 të shëruar. Ky është bilanci i 24 orëve të fundit në lidhje me situatën e koronavirusit në Shqipëri. 3 persona të cilët nuk mundën të fitonin betejën me COVID-19 kishin sëmundje bashkëshoqëruese. Bëhet fjalë për 54 vjeçarin nga Tirana dhe 2 70 vjeçar nga Shkodra, që pavarësisht trajtimit mjekësor nuk mundën t'ia dilnin. E vetmja mënyrë për kufizimin e prapës së infeksionit është respektimi i masave mbrojtëse. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. Aktualisht janë 77 pacientë të shtruar. 15 prej tyre në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. Ndërkohë kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë dhe janë konfirmuar 72 raste pozitive. U drejtohemi me një lutje gjithë qytetarëve dhe bizneseve të jenë rigoroz në zbatimin e protokolleve të sigurisë, të vendose detyrimisht maska në shërbim, edhe nga çdo qytetar kur është e pamundur ruajtja e distancës fizike. Eurodeputeti grek Mihalis Kefalojanis i është drejtuar Brukselit në lidhje me detyrimet e qeverisë shqiptare për çështjen e pronave të pakicave dhe kryesisht asaj greke. Detajet na i sjell Aleksandr Marku. Eurodeputeti grek i Demokracisë së Re Mihalis Kefalojanis ka ngritur zërin përsëri duke kërkuar në Bruksel një përgjigje në lidhje me detyrimet e qeverisë shqiptare ndaj pakicës kombëtare greke në Shqipëri. Eurodeputeti konservator dhe njëkohësisht kryetari i Komisionit Parlamentar të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri, në pyetjen që bën, ju referohet sipas tij praktikave negative të qeverisë shqiptare në lidhje me çështjen e pronësisë. Ai kërkon nga Bashkimi Evropian që Shqipëria duhet të sigurojë Komisionin Evropian se do të përmbush detyrimin e saj në lidhje me pronën, detyrim që në fundit përbën një parakusht për procesin e integrimit të saj. Konkretisht në pyetjen e tij thuhet: si synon të sigurojë Komisioni Evropian që qeveria shqiptare ka përmbushur detyrimet e saj pronësore? Çfarë masash synon të ndërmarrë për të mbrojtur të drejtën themelore të pronës së qytetarëve shqiptar dhe të sigurojë qëndrimin e minoritarëve grek në shtëpitë e paraardhësve të tyre? Kefalojanis thekson se ligjet e miratuara nga qeveria shqiptare që nga viti 2015, si ligji 55-15, 133-15, 111-18 dhe 20-20, si dhe plani fundit i veprimit nga ana e qeverisë shqiptare për integrimin evropian, shtron pikpyetje në lidhje me përparimin në procesin e regjistrimit të pasurive. Në pretekstin e interesit publik dhe tërheqjen e investitorëve, thot ai, jo vetëm që u cënohet e drejta themelore mbi pronën, por u shkaktohet pasiguri e madhe juridike qytetarëve shqiptar, pasi u ofrohet pushtet i jashtëzakonshëm shërbimeve të administratës shqiptare, të cilat në shumë raste madje zvendësojnë gjyqësorin me rrezik të humbasin shumë prona. Midis tyre dhe ato të pjesëtarëve të pakicës kombëtare greke, duke i detyruar ata së fundmi të largohen nga vatrat e tyre. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku.
Numri i madh i refugjatëve të luftës, që kohët e fundit janë kthyer në shqetësim në vend për shkak të vjedhjeve në të cilat janë përfshirë, ka detyruar autoritetet që të çojnë në parlament një projekt ligj për azilin. Sipas draftit, ata që duan të kërkojnë azil në Shqipëri, këtë gjë duhet ta deklarojnë që në kufi. Le të ndjekim Andibor. Nga viti në vit, Shqipëria po përballet me një rritje drastike të fluksit të emigrantëve të palishëm, kjo për shkak të luftës në Siri apo konflikteve të vazhdueshme në lindjen e mesme. Të dhëna zyrtare tregojnë se nëse në vitin 2009 në vendin ton u kapën vetëm 29 emigrantë të parregullt, në vitin 2019 ky numër ka përcjellur në rreth 12.000. Një pjesë e tyre madje jo pak herë janë përfshirë edhe në vjedhje. Siç mund të shihet në këtë video të siguruar nga Top Channel, ky emigrant kërkon që të vjedh një biçikletë, por nuk u lejua nga qytetarët aty pranë. Pjesa më e madhe e emigrantëve shikojnë Shqipërinë vetëm si vend tranzit. Vitin e shkuar, nga rreth 12.000 emigrantë të ardhur, vetëm 6.677 prej tyre aplikuan për azil në vendin ton, pasi pjesa tjetër synojnë vendet e Bashkimit Evropian. Dua të shkoj nga këtu në Itali, shpresoj që çdo gjë të shkojë mirë sepse këtu më duket jeta shumë e vështirë. Tani jam duke ndënjur në një shtëpi të vjetër jashtë Tirane pa qera. Kam ardhur pa familjen time. Vivo in strada. Jetoj në rrugë për shkak se ne nga Maroku nuk mund të hyjmë të qëndrojmë në kamp. Na kanë thënë që duhet të marrim një formular nga policia për të hyrë atje. Unë jam sjell mirë këtu, falenderoj edhe shqiptarët sepse edhe ata janë sjell mirë me mua. Së fundmi ata po shihen kudo në rrugët e Tiranës dhe për të shmangur lëvizjet e pakontrolluara të tyre, abuzimin me azilin apo edhe përfshirjen në vjedhje dhe vepra të tjera penale, Ministria e Brendshme ka depozituar në kuvent një projekt ligj për azilin. Trendet fatkeqësisht i shikojmë që janë në rritje. Ajo çfarë ne duam të përmirësojmë janë identifikimi i migrantëve të parregullt, pra rritja e identifikimit që në kufi, specifikimi i sakt, pra i personave që realisht kërkojnë azil në Republikën e Shqipërisë, pra e shikojnë realisht Shqipëri si një vend ku duan të punojnë dhe të jetojnë. Një emigrant duhet të presë rreth 3 ditë që pas hyjë në vendin ton të pajiset me një leje të përkohshme qëndrimi, por abuzimet e tyre janë prezente. Ka raste që nuk e presin as këtë lejen e përkohshme të qëndrimit dhe dalin në territor pra për të vijuar udhimin e tyre drejt malit të zi. Sigurisht që nuk do të ketë më një tolerancë të tillë, një shtetas që thyen këtë rregull, automatikisht duhet patjetër të mos pranohet e drejta për azil në Republikën e Shqipërisë dhe duhet të dalë një urdhër largimi për ta kthyer pra në vendin nga ka ardhur. Ky është Top Channel. Pas lehtësimit të masave dhe nisjes së plazhit, këtë të diel filluan zyrtarisht edhe guida turistike në det. Anijet e para u nisën nga Vlora, drejt ishullit Sazanit dhe gadishullit Karaborunit, kryesisht me pushues nga Kosova, por edhe vendas dhe të huaj. Këtë të diel anijet turistike filluan zyrtarisht guidat në Karaborun dhe Sazan. Edhe pse një sezon i vonuar nga porti i Vlorës, këtë mëngjes u nisën edhe mjetet e tjera lundruese, si skafe dhe gomone. Kapitenët e anijeve tregojnë se janë marrë masa që të respektohet protokolli i sigurisë anti-Covid. Disektim për pasagjerët pa përjashtim. Edhe vend ka borë. Marrim 70% të kapacitetit. Masat që marrin të gjithë anije turistike apo edhe në tokë janë maskat, dorashkat, dezinfikuesit që i kemi të vendosura në çdo banak. Qytetarë nga Prishtina ndodhen për herë të parë në një gujtë të tillë për të eksploruar bukuritë e Sazanit dhe Karaburunit, por edhe shqiptarë të cilët vinë nga larg për të kaluar pushimet në vend. Sot e kemi me anije të shkojmë në Karaburun, në Katurin, pastaj të shohim se të vajmë mbrëmja. Vin nga Prishtina. Kjo është hera ime parë në Vlorë me anije. Edhe deri tani më pëlqen shumë. Është hera e parë në Shqipëri që po bëjmë një udhtim me anije. Çuditërisht janë shumë të organizuar. Maska është më së detyrueshme në çdo lloj ambienti. Edhe kjo është diçka shumë e mirë. Dhe hera e parë si jam të ardhur në Juga, shumë bukur. Vlora është shumë vend i mirë, edhe më pëlqen shumë. Mes tyre janë dhe 2 filipinase që kanë 3 muaj e gjysmë në Shqipëri. Shumë faleminderit. Fundjavat kanë kthyer pushuesit jo vetëm Buzdetit. Turistët mbritën sërish në Voskopoj, një nga destinacionet në juglindje të vendit. Le të ndjekim Doriela Çule.
Pas heqjes së kufizimeve si pasojë e pandemisë, shtretrit në Voskopoj janë rimbushur në një kohë shumë të shkurtër me vizitorë që vinë nga i gjithë Shqipëria. Ky duket një fillim i mbar për bizneset turistike këtu, të cilat sikudo kanë hasur vështirësi si pasojë e masave kufizuese për shkak të koronavirusit. Në fshatin turistik, familjet shetisin rrugët e kaldrëmta, vizitojnë kishat apo porosisin gatime tradicionale aq të njohura, ndërsa duket se ndjejnë pak ose as pak frikën e virusit. Jo, nuk na shqetëson absolutisht. Çfarë do të bëni në Voskopoj? Në Voskopoj do të shëtisim, duam të shikojnë edhe kishat edhe të shikojnë edhe vendin ton pak. Jetojmë për 20 vitesh në Greqi. Po Voskopoja në fakt është një pikë turistike që ne kemi preferuar prej kohësh. Kemi mall të vim. Kemi mall. Nga Elbasani. Vizituar diçka këtu? Tani sa erdhëm. Do vizitojmë shumë vende këtu. Dami dhe i drejt do ikim. Unë vi nga Tirana, vi shpesh në Voskopoj, ka dhe mikpritje, ka gatimet, ka gjithçka. Në çdo ditë të stinës për Voskopoja është e jashtëzakonshme. Edhe unë jam për atë që në Voskopoj të vihet më bukur në ditëjavë sa ashtu ndjer që ka shumë njerëz, shumë e populluar. Voskopoja ishte destinacioni i parë turistik që reagoi pozitivisht ndaj masave shtrënguese për shkak të pandemisë, ndërsa tani banorët kanë hapur dyert dhe mirëpresin vizitorët. Liçeni i Dushkut është një nga më të veçantët jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Ballkan. Nga 15 maj dhe deri në fund qershorit, gjatë ditës, ky liçen është i mbushur nga zambakët e bardhë, të cilët mbyllen gjatë natës. Le të ndjekim Bruna Kërçyku. Një mrekulli e tillë nuk është e zakonshme. Liçene të tilla të mbushura me zambakë të bardhë, të cilët çelin magjishëm gjatë ditës dhe mbyllen gjatë natës, në të gjithë Ballkanin numërohen me gishtat e njerëz dorë. Ne ndodhemi në liçenin e Dushkut, rreth 28 kilometra nga qyteti i Gramshit, ku fundjavave vizitorët nuk e kanë lënë të shpëtojnë një bukuri e tillë. Hera parë që vim dhe është me të vërtet fantastike. Në atë po i thosha edhe shoqeve, duket se një Zvicër e vogël këtu vërtet. Është disa ta herë që vi këtu, vi pothuajse çdo vit. Na pëlqen shumë natyra, liçeni po ashtu. Të kishte pak më shumë promovim, bashkia është munduar jashmase dhe zona përreth që të promovojë turizmin, gjithashtu dhe pak më shumë infrastrukturë më të mirë. Ne kemi rreth 4 muaj që vazhdojmë punë në këtë ambient. Ambienti ka filluar preferohet shumë nga turistët, si të huaj edhe vendas. Tirana, Durrësi, kemi pas turistë huaj. Çfarë i pengon turistët apo çfarë do doni të kishte më shumë? Infrastruktura, rruga është kryesore, është pak e vështirë. Gjatë këtyre 9 muajve, ne realisht kemi bërë një plan investimesh dhe për këto zona turistike. Janë zona që më përpara kanë qenë të pa eksploruara dhe të pa njohura për banorët e bashkive tjera. Ne shumë shpejt jemi duke prokuruar disa mjete për zonat rurale dhe pikësynimi jonë kryesor është që brenda sezonit tjetër turistik të gjitha këto zonat jenë të aksesueshme. Nëse doni të shijoni këtë pamje të mrekullueshme, padyshim të mbushni një album të paharruar me fotografi, liçenin e Dushkut duhet ta vizitoni nga data 15 maj deri në fund të qershorit kur zambakët çelin. E gjatë dimrit, këtë pamje duhet ta imagjinoni të mbuluar nga dëbora, ndërsa liçeni akullnajor ngrin tërësisht. Është periudha e pushimeve dhe pyetja që bëjnë prindërit është se si duhet të sillen me fëmijët, veçanërisht pas pandemisë, izolimit dhe mësimit online që ata kaluan. Juli Ristani na sjell këshillat e psikologëve. Fëmijët tanë kanë nisur pushimet verore, por duhet mos harrojmë që ata vinë nga një periudhë shumë e vështirë, e mbushur me situata të ngarkuara emocionalisht, duke filluar që nga tërmeti, pandemia, izolimi dhe mësimi online. Por si duhet i organizojnë fëmijët dhe prindrit e tyre pushimet verore? Për këtë do të na jap disa këshilla psikologja klinike zonja Brunilda Laboviti. Disa nga këshillat që mund t'ju jepen prindërve është që të qëndrojnë afër fëmijëve dhe mos e neglizhojnë ata, t'i bashkojnë aktivitetet e tyre të përditshme. Siç mund të jenë vrapime, siç mund të jenë ngjitje në mal, siç mund të jenë aktivitete ekskursione, por që gjithsesi të mësojnë edhe idenë e thjeshtësisë, edhe jo vetëm faktit që duhet të shkojnë vetëm në restorante apo duhet të shkojnë vetëm në lokale, të cilat mund t'i bëjnë ata të ndihen mirë, por që gjithsesi nuk e marrin kënaqësinë e aktivitetit. Zonja Laboviti ka prindër të cilët duan të rikuperojnë atë kohën e humbur dhe përrjedhoi i ngarkojnë fëmijët me libra apo me kurse private.
Nëse mendojmë në mënyrë më të shëndetshme për fëmijën, sigurisht nëse shkolla ka mbaruar, ka mbaruar. Tashmë jemi tek aktivitetet të cilat ata duhet i marrin spontanisht edhe me dëshirë të madhe, dhe jo në mënyrë të detyruar. Pra, qoftë leximi, qoftë i një libri, absolutisht nuk janë për kurse gjatë verës, që do të thotë kurse të cilat në paktën në periudhën e gushtit nuk duhet të jenë. Tashmë janë edhe duhet ta ndjejnë lirshmërinë edhe dëshirën e madhe për të festuar në thonjë edhe ata këto ditët e pushimeve. Jemi dëshmitar të faktit që shohim lokale të mbushura tashmë me prindër të cilët janë me fëmijët, por njëkohësisht edhe nuk janë me ta, pasi e kanë kokën gjithkohën të ulur në celular, o duke luajtur ose duke parë në rrjetet sociale. Nëse kanë dëshirë për të ndryshuar edhe për të prindëruar në mënyrën sa më të mirë të mundshme fëmijët e tyre, duhet të bëjnë ndryshimin. Edhe të lënë me një anë rrjetet sociale, të lënë me një anë lojrat elektronike. Sa të rëndësishme janë krijimi i kujtimeve tek fëmijët. Sot ka mënyra të tjera për të përkushtuar, qoftë edhe momenteve familjare, nuk është e thënë që vetëm gjërat luksoze ose gjërat e shtrenjta mund të të japin ty kujtime të bukura. Edhe dashuria familjare është ajo e cila duhet të rritur në masë. Zanati Kovaçit është mes atyre zanateve që po humbasin në vend kohët e fundit. Do t'ju tregojmë tani historinë e një 65 vjeçari që mban gjallë traditën në punishten e tij në qytetin e Beratit. Në një punishte të thjeshtë në lagjen muzeale ekziston ende një kovaçane që mban gjallë traditën e farkëtimit të metaleve në Berat. Hajdar Sharavolli farkëton çdo lloj metali për të krijuar vegla pune. Për Kovaçin 65 vjeçar nuk ka dalje në pension. Po thoj se unë kam 50 vjet që punoj në këtë zanat. Tash jam në pension. Edhe vazhdoj. E kam nuk ri dot në po serda këtu të marr erën e dyqanit, të marr erën e kësaj qymyri, të gjitha këtyre duhet që të jem në lëvizje. Kazmat, lopatat dhe çdo lloj tjetër mjeti pune e mbajnë të zënë gjatë gjithë ditës mjeshtrin. E kemi bërë pasardin, videvi me prodhuar nga duart tona. Ushtrojmë zanatin gjithë ka qenë më përpara. Me një kurdhër, me një çikan, me atë zjarin që kemi këtu me të oxhakun. Unë kam drejt të punoj. Kam ushqyer familje, kam ushqyer 5 fëmijë. Familja Sharavolli e ka trashëguar për 3 brezash zanatin e Kovaçit dhe ndonë se sot Hajdari në këtë punë nuk fiton të ardhurat të mëdha, ai e bën me të njëjtin pasion dhe dashuri. Djali i tij vetëm nuk e ka trashëguar këtë mjeshtri, por Hajdari nuk heq dorë nga dëshira që të mësojë të rinjt në mënyrë që tradita mos të zhduket. Në Kosovë numri i rasteve të reja me COVID-19 është i lartë dhe mes tyre është konfirmuar dhe drejtuesi i grupit parlamentar të LDK-s. Pas më shumë se 3 muajsh mbyllje për shkak të krizës së koronavirusit, aeroporti i Prishtinës u hap. Pas mesnatës atje zbriti një avion i ardhur nga Baseli. Përhapja e COVID-19 kishte detyruar autoritetet kosovare ashtu si shumë homolog të tyre në rajon dhe botë të vendosin mes të tjerash dhe pezullimin e fluturimeve. Megjithatë, qeveria e Kosovës kishte dalë më herët me vendimin që aeroporti i Prishtinës të hapej pikërisht në 28 Qershor. Të gjithë udhëtarët që hyjnë në Republikën e Kosovës rekomandohen të kenë testin negativ të COVID-19 dhe jo më të vjetër se 4 ditë, ka qenë deklarata e ministrit të shëndetësisë Armen Zemaj. Ky lloj testi vërteton nëse koronavirusi është aktiv në organizmin e njeriut. Sakaj shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës Arben Gashi njoftoi përmes Facebookut se ka rezultuar pozitiv me koronavirusin së bashku me pjesëtarët e tjerë të familjes së tij. Me simptoma të lehta si dhimbje koke dhe temperaturë, shkova të testohem në repartin e infektivit. Unë dhe familja ime rezultuan pozitiv dhe përpasoj do të jemi në izolim 2 javor në shtëpi, u shpreh ai. Në Kosovë numri i përgjithshëm i të infektuarve ka shkuar në 2590, ndërsa kanë humbur jetën 48 pacientë. Do të merremi edhe me Kinën. Ky është paralajmërimi i kancelares Merkel për 6 muajt e ardhshëm të presidencës gjermane të Bashkimit Evropian për sa i takon të drejtave të njeriut në vendin e madh aziatik. Kancelera gjermane Angela Merkel deklaroi se gjatë presidencës së vendit të saj të Bashkimit Evropian që fillon në një korrik, do të angazhohet për një politikë të njësuar të BE-s në drejtim të Kinës dhe të drejtave të njeriut. Ngjitjen ekonomike të Kinës Merkeli e sheh si një sfidë për demokracitë liberale në botë.
Provën për superioritetin e tij, sistemi liberal nuk ka mundur ta sjellë, shprehur kancelaria në një intervistë për gazetën gjermane Süddeutsche Zeitung. Kjo më shqetëson, tha ajo. Merkel këmbguli në respektimin e parimeve demokratike dhe lishmërisë në BE. Nëse Europa do të dëgjohet, duhet të jap vetë një shembull të mirë, theksoi Merkel, duke pasur parasysh debatin për shtetin ligjor në Bashkimin Evropian. Kështu duhet që çdo opozitë të ketë shansin e drejtë që të vijë sërish në qeveri, theksoi ajo. Me vështrimin nga Kina, shefja e ekzekutivit gjerman kërkoi më shumë aftësi rezistuese në bllokun evropian. Ne duhet të zhvillojmë një politikë që reflekton interesat dhe vlerat tona, ka qenë komenti i Merkelit. Respektimi të drejtave të njerëzit, shteti ligjor dhe shqetësimi për Hong Kongun qëndrojnë në mes të Kinës dhe Bashkimit Evropian. Samiti mes tyre i planifikuar të mbajë në shtator nuk do të zhvillohet, por do të gjendet një datë tjetër. Në këtë kohë ne duhet të ecim përpara në marrëdhënien e BE-s me Kinën. Duhet të bisedohet për bashkëpunimin, mbrojtjen e klimës dhe për politikën e zhvillimit në Afrikë, ku Kina ndjek pjesërisht rrugë të tjera, ka thënë Merkel. Presidenti francez do të vizitojë Moskën, ku do të diskutojë me homologun rus për sigurinë dhe ndryshimet klimatike. Zoti Macron tha se dialogu i ndërtimit besimit me Putinin vazhdon. Presidenti i Francës Emmanuel Macron planifikon të vizitojë Rusinë së shpejti për të vazhduar bisedimet me presidenti rus Vladimir Putin rreth sigurisë dhe ndryshimeve klimatike. Shefi Elizes e ka inkurajuar Europën dhe NATO të rishikojnë partneritetin strategjik me Moskën. Të dy presidentët kishin biseduar përmes një videokonference një ditë më parë. Dialogu i ndërtimit të besimit iniciuar së bashku me presidentin Putin vazhdon, tha Macron në Twitter. Marrëdhëniet mes Moskës dhe Perëndimit janë dobësuar shumë që nga aneksimi i Krimes nga Rusia dhe roli i saj në konfliktin me Sirinë dhe ndërhyrja në zgjedhjet e Shteteve të Bashkuara. Macron ka shprehur edhe nevojën e fundit të konfliktit në Ukrainë, ku luftimet mes forcave qeveritare ukrainase dhe separatistëve pro-rus kanë marrë 13.200 jetë njerëzish që nga prilli i vitit 2014. 3 vjet më parë u shfaqën disa pretendime sipas të cilave Kremlini ishte përpjekur të influenconte rezultatin e zgjedhjeve presidenciale në Francë dhe kreu i lëvizjes në marsh të Macronit, Richard Ferrand, pa të lajmëruar publikisht mbi ndërhyrjet e një shteti të huaj, duke hequr paralele mes shënjestrimit të Macronit dhe ish kandidates presidenciale në SBA, Hillary Clinton. Unda nga jeta në moshën 84 vjeçare Besim Zekthi, mjeshtri i valleve popullore. Besim Zekthi, solisti pa krahasueshëm i ansamblit këngëve dhe valleve, shkëlqeu veçanërisht në veprat e njohura Vallja e Shqipeve dhe Fest ka sot Shqipëria dhe ishte ndër protagonistët kryesor që i dha gjerdanin e artë vendit tonë në festivalin e Dijonit në Francë në 1970-ën. Nga viti 1957 deri në 1990, mjeshtri i madh Besim Zekthi interpretoi në mbi 200 valle si solist, duke realizuar me qindra figura artistike, të cilat janë të fotografuara në memorien artistike të gjitha dhuruesve të tij. Karriera e tij shënon kulm me suksesi, jo vetëm në trevat shqiptare, por në kënd botës, ku me ansamblin popullor të këngëve dhe valleve, Besim Zekthi i dha zë shpirt valles dhe muzikës tonë tradicionale. Në vitin 2017, për gjithë kontributin e tij artistik, në më shumë se 50 vjet në ansamblin popullor të këngëve dhe valleve, por edhe më gjerë, Besim Zekthi u dekorua nga presidenti i Republikës me titullin Nderi i Kombit. Mahalla e grave është libri më i fundit që sjell shkrimtari i njohur shqiptar nga Maqedonia e Veriut, Kim Mehmeti. Le të ndjekim Jetona Koçibelli. S'ka shumë që ka ardhur në Shqipëri dhe është vetëm për një qëndrim të shkurtër, por me një lajm të gëzueshëm. Kim Mehmeti vjen me botimin e tij më të fundit, pikërisht Mahallën e grave, një personazh kompleks që gjithmonë ka folur për shumë çka, ashtu sikurse ka folur edhe për gratë dhe rolin e tyre. Për më tepër, do ta kemi në një intervistë të zotin Mehmeti për Mahallën e grave dhe jo vetëm. Flasim për gratë shqiptare dhe për gratë të cilat nuk kanë patur një të shkuar të mirë, ashtu sikurse gjithë në një farë mënyrë shqiptarët e Maqedonisë nuk e kanë patur. Premotja jo tani për mua gruaja shqiptare, po sa që është ajo për te kufirit, është ajo heroina, ajo që jo vetëm që është folej ku ngjizet jeta, po është edhe për te asaj. Ajo është ajo që e ruajti jetën e shqiptarisë në ato troje, ajo është ajo që e mbajti barrën më të madhe të shqiptarisë nga jonë. Bile, do të them që ajo është edhe që e ruajti atë dheun më të rëndësishëm për një etni, gjuhën shqipe. Megjithatë duhet të flasim pak edhe në përfshirjen e grave në politikë, duket se nuk jemi aq optimist, apo ju si mendoni? Varet si shini gjërat. Gratë kur nuk janë të përfshira në politikë, po gjithmonë u përshpërisin gjërat më të rëndësishme në vesh politikanëve. Unë mendoj se gratë e ne të shqiptaria në përgjithësi nuk janë ndoshta aq
kështu në numër të përfaqësuara, po në shumë çka tjetër ato dominojnë. Gjithsesi ju vini shpesh në Shqipëri, si duket keni një marrëdhënie, sidomos me botimin e librave, filloni nga Tirana. Çfarë është kjo, është diçka shpirtërore? Sido që ta marrësh, për mua, nuk e di si është për tjerët, për mua Piemonti i kulturës shqiptare në përgjithësi është dhe duhet të jetë Tirana. Edhe për mua ka qenë shumë e rëndësishme që të vinë në Tiranë, për mua ka qenë për shembull, unë kam punuar për Top Channelin, që ka qenë periudha më e rëndësishme e jetës time, mund të them. Tiranën duhet ta ndjejmë si dikur ne që e ndjenim të Maqedonisë Prishtinën, si një nanë e mirë. Edhe sfundi si e gjeni Tiranën edhe Shqipërinë në aspektin politik. Shqipërisë ndodhi diçka shumë e keqe, që ka elita partijake që din të sundojnë atë, po nuk din të ndërtojnë, apo nuk duan të ndërtojnë. Në rafshin tjetër, në këtë rafshin politik, unë ndjem shumë keq kur vinë në Shqipëri. Faleminderit zoti Mehmeti, dhe ne ju mirëpresim dhe duam që të jeni lumtur së herë që të vizitoni. Gjithmonë. Këtu do të vje dhe kur s'do të më doni, edhe kur do të thoni mos e jam. Faleminderit.